Përshëndetje. I nderuar 23 vite pas masakrës së Rrezallës, si familjar, si e kujtoni këtë ngjarje historike? Po ne mas 24 vite kësaj masakrës së Rrezallës e përkujtojmë dhëmshëm, se normal se ata burra që kanë vdekur për këtë vend, na ka ardhur liria që sot pekëzon popullin shqiptar. Pyeni shpejt dëshmorë, pej lapidarve, domthonë ata janë njerëz vlefshëm, janë njerëz shajt. Gjithkush nuk e ka pas fatin me ra për këtë vend. Po njerëz të mirë i ka marrë këtu për lirinë e këtij vendi. Ju keni pas të rënd të familjarëve? Na jem të fshatit Rrezall, normal që në fshatit Rrezall shumë i ka prej këtu. Ska familje dhe mon që s'kan ka një të humbur për këtë vend, ka 2-3 dhe mon që kanë o jetën për këtë vend. Veç edhe një, do shta me tregu se tregujnë do që kanë qenë pjesëmarë direkt në atë masakër që kanë qenë këtu. Para se mi përshkatu sërët, del një plak atë, i Rrezallës, dhe ma një burë, e ngullë kërëllqen, edhe ja banë në vlazni, tha, edhe nëse vdesni, bili vdesni si burët me gajret, mos i dërëzoni këti shkallë shkines, një burë tjetër, hetem dhe livët, ja ka dhonë sërbi cigarën, ja ka bo 10 cigarën, ka dhonë nuk ta dhejzi, se i ti e shkoj shkines që falë, nuk, ja ka shtu i dërën, ja ka refuzue. Në atë moment kanë kërcit automata. Do më asë sigurën si ja ka lesë. Janë dekë, po janë dekë si kur burat. Respekt për i. Po, shëndetje. Si familjare e të rëndëve të kësaj masakre të Rrezallës, 23 vite më pas, si e kujtoni këtë ngjarje? Sigurisht sot, çdo herë ndihmë madje, vinë. Kem humbë ma toshën tonë për këtë jetë, për këtë njeri. Zoj, cilë nga familjarët ma tapë këne humbë? Kam popen, gjyshen, dy djemë ta qalarme, mi qalau të popës dhe krejtë kusherit e mija në vrohën kën një. Lavdi për zotë, lavdi zotë ishë për blefë. Amin. Falënderit.